Shtëpiti vendosën në shitje. Në fakt, këtë banorët e rrugës Gzim Sahiti të Ferizajt e bën në shenjë proteste kundër ndërtimit të këtij objekti, punimet e të cilit kanë nisur që një vit. Këto është prashit kiven, apo grup, edhe e kanë morë rrujt prea tit, e kanë qitë këni, të unë kur për shohën, e ujtë për vlonë, kanë u shenë këtë dhevi. Sigur e këni po që ju bua ajo, ajo grupa, pra, këtu ka lujtë, qërë ku ka lujtë. Plastaritje e sigur se te Tahiri, pati edhe te Melihate Hasani. Te mi e lishpis në dy venoqa, murët për para, në koridor, dyrët janë plasadit. Banorët ankesat i adresuan edhe te krijetja UJQ-ve Avonet, e këta të fundit ju drejtuan komunës, Ministrisë së Mjedisit e edhe Gjykatës. Kemi kërkuar nga komuna Ferizajt që të revokoj dhe të anulloj vendimin e lezën e primore në emër të Hit Petral, për arsye që vendimi i lezën e primore është kundërshtim me ligjin e planifikimit hapësinor. Kështu komuna i anulloi lejen e ndërtimit financuesit, por pavarësisht kësaj punimet vazhduan. Avokati i kompanisë tha se kjo ndodhi me që asaj u kërkua krijimi i sigurisë në vend punim. Si pas arrimit e drejtorisë urbanizmit, kjo pikë nënkupton bulimin e plakës së parë, me qëllim që të bën mbusha me zhëllavare pjesë vansore duke qenë se rrezikon shtëpit për rreth objektit. Por edhe pas kësaj u aktivizuan komunarët e ndaluan punën. Është çështje që i përket së ardhmës, nuk mund të jap në këtë fazë asnjë deklaratë, varet prej rrethonave që na vijnë. E tani pas terrenit të krijuar, investitori tha se nuk merr përgjegjësi për dëmet që mund të shkaktohen në shtëpitë përreth. Ajo sipas tyre është e organeve komunale.